është një poet i vlerësuar për vargun të ndjen të kultivuar. Është një regjisor dhe dramaturg që nuk është përmbushur në skenën e teatrit, ndonë se ka shkruar disa drama, ndërto një Shi i But, Gruaja pa emër dhe disa skenar, i është kryer edhe poezisë, në qendër të së cilës është heroina, gruaja, perëndesha, kështu me radhë. Për mua si lexues, veç një lirik i këndshëm, është edhe një sqimtar i shquar gjuhësor. Kam gladësinë që në studiat e kam së dëftuar zotin Emin Emini. Mirë se erdhe në kuadër. Faleminderit, mirë se u gjeta. Fillojmë biseden me një pyetje që ndoshta nuk është të ruar ndo një herë. Pse shkruani? Base shkruaj për ta kuptuar se kush jam. Kam bërë vetës disa herë këtë pyetje natyrisht, siç edhe besoj të gjithë ata të cilët merren me shkrimtari, çfarë do zhonri të qoftë, edhe unë kam provuar të hulumtoj brenda vetes dhe gjej një përgjigje se cila është arsyeja pse shkruaj. Ndajherë kam marrë të përfundimi që shkruaj të ndërtoj një realitet tjetër nga ky që e jetojmë, sepse një realitet me një liri tjetër, sepse liria asnjëherë nuk përmbushet. Liria është, siç edhe dashuria, janë dy ideale që nuk përmbushen asnjëherë në jetën e njerëzit. Dhe në base këto dy ideale më bëjnë që të provoj në atë yrtin e letrës të lavroj diçka dhe të mbjell diçka. Ndoshta ndonjëherë shkruaj që të ndjehem të rri me gjithë ata që duhet të rri. Qofshin ata edhe personazhe të cilët i krijojmë sipas mënyrës sonë, sipas konceptit tonë, sipas idesë sonë, sipas kërkesës që kemi ne, sipas asaj çfarë ne projektojmë, jo vetëm për të sotmen, por edhe për të ardhmen. Nuk them për ta ndërtuar një të ardhmen më të mirë, sepse në këtë aspekt besoj që dikush shumë saktë ka thonë që arti na mëson si ta bëjmë jetën, si të jetojmë. Por se cili kemi vëmë nga një gurë në këtë kala, por në një përgjigjet mundshme, kam thonë diku në një vargë poetik, që po duhet ta shfrytëzoj të ja cilloj përgjigje, shkruaj që me zëru kozmosin me zonë dashuri njerëzore. I besoni, nëse nuk a bëj burkesi, thot, a ides që kur shkruani, ose kur ledzoni, bisedoni me njerëz që bëhen të gjallë aty për aty. Ekziston dhe një teori e cila provon ta mohoj ekzistencën e personazhit, për faktin se, sidomos për personazhin e dramës, se kam fjallin për faktin se ajo është inekzistent përderisa nuk ngjitet në skenë. Pavarësisht se ai personazh, të themi i mbyllur brenda kompertinave të librave, është një qenie e cila ka mendim, ka emocion, ka temperament, ka karakter, ka të gjitha karakteristikat e konstruktuara si pas një modelit të caktuar, e ky model është krejtësisht edhe imaginativ, nuk do të thotë që të realizohet si pas konceptit të imitimit, sepse këtu ka pastaj shumë keq kuptime dhe na dalin shumë muhabete të tjera të pashtershme, sepse prej kur bisedohet për këto koncepte, për këto ide, dhe thot ende, besoj do të vazhdoj kështu, nuk është arritur që ti vëhet pika se çfarë është ajo që është imitim dhe si krijohet një personazh. Po, ne rrim me ato personazhe, bisedojmë, bashkëbisedojmë, ndonjëherë i idhnojmë, ndonjëherë na idhnojnë, ndonjëherë na gëzojnë, ndonjëherë i gëzojmë ne ata, e kështu me radhë. Ekziston pra ajo
edhe ajo teoria tjetër e mohimit, siç edhe kjo teoria që personazhi natyrisht që krijohet nga autori, por realisht personazhi ose vetë vepra është ajo, pra jo vetëm personazhi, po vepra në totalitetin e vet është ajo e cila e bën shkrimtarin. Pra nuk e bën shkrimtari veprën, por vepra e bën shkrimtarin. Duke dosh të rikthejmë të ajo pyetja, por pra, diku kam lexuar se dikush ka thonë shkruaj pikërisht që të mos çmendem. Pra sepse ekziston një pej hollë që e ndon atë botë që ne e quajmë, të themi kushtimisht, të mirëqenë në kuptimin emocional, në kuptimin e shëndetit mendore, psiqike, tjera tjera, dhe çmendurisë. Siç ka dhe rastë ndë një autor thot, vetëm një njeri i cili prek ato limitet e çmenduris, atëherë futet në procesin imaginativ krijues. Pra atëherë është i gatshëm të lindë vepra të reja. A kemi kriju stereotipe për figurën e autorit? Krijohet përshtypja që ndonjëherë autorin e përshkruajnë ose domosdo do të më qenë njëri që fjala vjen pin duhan ose pin alkool ose ka syza me xham të trash. Po. ndonjëherë vishet sipas një stili autonom e tjera e tjera. Po, besoj që dikur ka qenë ky stereotip shumë i pranishëm në jetën shoqërore të ne. Mbase është barë të rëqysh prej kur ka njës kë zanat, pra kë art i të shkruarit. Pra, në emën të kësaj ideje, ka lindur edhe ato muza qysh në antike në greke, pra përse cilin art ka pas një muzë për gjetëse, ose si që themi Horaci, ata që i quen vates, poetet, pra është fjalla për shkrimtarët, pa dalim, pra jo vetëm për poetët në kuptimin e ngushtë të nocionit poet, pra në kuptimin e emrit poet, beson se ata kanë një veçori, një përdalim që vjen nga hynit realisht, edhe pra ekziston një lloj muze e cila i frymëzon dhe shkrimtarët duhet të jenë parashikues të gjërave. Pra jo në kuptimin e një shortari, në kuptimin e një falxhori i cili parashet e ardhmen, mirë po është një person i cili ka një lloj antene të veçantë, një sens të veçantë, një hund të veçantë, dhe mbase është një paraprish i një rrymë, i një lëvizje, i një dukurie e kështu me radhë edhe ajo dukuri, pra ajo e parathën të themi kushtimisht që në fillim duke që është e parakoshme, do tjetë një fanar që ndryqën rrugën për të ardhmen e njerëzimit, sepse për ndryshe nuk ka kuptim pse shkruajmë. Është thonë që është në fillim, Aristoteli thotë që e kaluara i takon historisë dhe historianët merren me të kaluarën, ndërsa shkrimtari ka për detyrë të merret me të mundshmen që është reale, me ato që ka gjasë të ndodhë. Pra, dhe si pas këti koncepti, pra edhe Horaci vjen në përfundim se shkrimtari është një lloj parashikuesi, dhe ky lloj parashikimi pra duhet ketë edhe një lloj dobije shoqërore dhe duhet të sjellë kënaqësi, dhe konceptin e kënaqësisë pastaj shumë më vonë e fut brenda sistemit teatror, të poetikës teatrore Bertolt Brecht, kur flet për teatrin. Teatri është një medium i cili spektatori duhet i ofrojë kënaqësi. Dhe nëpërmjet kënaqësisë atij t'i japet mundësia që ai të njës një proces brenda vetës i cili njës të mendoj dhe të shtroj vetës pyetjen kush jam, pse jam, ose qëfar është kjo shoqëri, ku duam të shkojmë e kështu me radhë. Pra nuk kemi të bëjmë me një kuptim
të asaj dorës e parë si është mendu, pra nuk kemi të bëjmë ato se si pas ti koncepti audienca duhet të edukohet mbi parimet e një ideologjie caktuar, aq më tepër tash të një ideologjie komuniste, sepse për bretin si refuzim ndaj fashizmit ka përçafuar dihet të thotë disa prej parimeve të komunizmit. Po po njëti bret përfundon pastaj në Amerikë, e cila është sigurisht sistem tjetër i vlerave. Kësisht sistem tjetër i vlerave. Pra, besoj që në ditët në cilat jetojmë, do thot ashtu si që janë ndryshuar edhe plët formacione, poetika, etjera, etjera, të të shkruarit, të të bërit letërsi, e kështu me radhë, edhe ai imazhi, stereotip i shkrimtarit, besoj që tash ti veç është zbehur, për mos më thonë, është shuar në tërsi. E përmende, para sa të dalte një pyetje tjetër që ndërlidhet me skenën dhe letërsin dhe poezin, i përmende si me thonë, personajet edhe botën cilën e kryon autori në përmjet librit, do njëherë edhe në përmjet poezis, që një farë mënyrë është një realitet në vetë vete. Po. Ne imbaj mandë Akilin, fjala vjen, ose Ana Karaninën, ose Hamletin, ka një farë lojë historie, ka një kontekst veçantë historike, kulturore. Po, më ka ndodhë rasisht, isha mësafiri festivalit Skampa në Elbasan, dhe në ato ndejat pas shfaqës, isha me aktorët e ndëruarat Tinka Kurti, Margarita Gjepa, disa aktorë shumë të qmuar të skenës shqiptare, dhe po bisedanin për një nuse, dhe njëra po e pyet shoqen, pra, nuk më bëjmë në tinke e pyet i Margaritin, apo Anas Jeltras, si duke i nusja? Aje i tha, Ofeli, maj Ofeli, qëllet Ofeli? Pra, bukurin e nuses e përshkrunte si pas një personajë të Shakespeare-it, të Ofelis. Po. Dhe thëtë që ato personajë, për kunder se janë të krijuar nga një autor, ata janë më të gjallë se personajët e një realitet jetësor. Dhe kjo më kujton edhe dramën gjatë persona kërkojnë autor, ku personajët e krijuar nga autor i shkojnë në një skenë teatrore dhe i përzën nga skena realisht aktor të cilët duan të interpretojnë në skenë disa personajët e tjerë me motivacionin se ne jemi më të vërtet si personajët e krijuar letrarë se sa aktorët që interpretojnë një dramë të disa personajëve të tjerë, por fati i tyre i kështë se ata nuk e kanë autorin me vete. Sepse, kështu, sepse personajë i krijuar është një qenje e cila ka të themi një jetë përbëtshme, si që u të letërsia kulmore që është letërsia përbëtshme, nërsa qenje të zakonshme njerëzore kemi fatin të jemi qenje të vdekshme. Kjo është thonë qysh në artin e antikes, pra qenja njerëzore është qenje e gabushme dhe e vdekshme. Dhe duke qenë kështu, personajët e krijuara janë personajë realisht, flasë për personajët të letërsisë kulmore, janë qenje të pavdekshme. Dhe vazhdojnë të kalojnë për epoka, të takohen me breza e me personajët të realitetit jetësor të cilet ata i përcjellin dhe këta mbesin të gjallë realisht si personajët të krijuara në letërsi. Me sa e di unë ke fillu vonë me të paktën në kuptimin e publikimit të librave me poezi. A nuk të mjaftoj skena? Nuk e di, fillimet e para të mija realisht kanë qenë në prozë. Në një intervjist tjetër e di që kam thonë që zrashtu është se kam njës të shkruaj, ma dje kam shkruar një roman të cilin e pata titluar Plumbat e kohës së kujtimeve, që është si nxanës i shkollës së mesme, natyrisht i pabotuar, erdhi lufta dhe doja ta ruaja me çdo kushtje vetëm ato, po dhe gjitha shkrimet e tjera që kisha, disa fotografi, disa copra gazeta shku përmende e emrim, i futa në një
qese najloni, në dhe, i varosa që të shpëtojnë, po, si duket, urithi, uji, pastaj, e ka mende atë roman, i cili është shlyer në gjyra, është dëmtuar shumë, për të mos më thonë, shkatruar, po, ja marrë do të thotë edhe me poezi, edhe në atë kohë, dhe pastaj kam njësë të studioj mjekësi dhe pas një viti dy studimeve, gradualisht jam tërhekur nga krimtaria, e sidomos nga poezia, dhe ka ndodhë rastësisht, fare rastësisht, në tren, për deri sa më ndodhë dhe kjo rastësisht të hypi në një tren, nxerë celularin atë në bajment një iPhone 4S, dhe të shkruj një poezi, pas 20 sa vjetë. Jo, teatri është, kthejmë të pyetja ju, është ajo dhimbja ime e përgjithmonshme sa do t'jem. Sepse qysë si fmi, unë e thamë shumë shpesh, unë praktikisht jem rritur në teatr. Qysë si fmi, kam qenë pjese atër teatri i fmive, pastaj në shkollën e mesme, në fushë Kosovë, kishte një teatr i të rriturve, ishte një teatr i të rriturve i cili branda vetës të meloj edhe teatrin e trive dhe prej teatrit të fmive, kalova te teatri i të rinjve, e kështu më radhë, e kështu më radhë. Së paku jam ndjekës i teatrit që nga vitit 86-87, po thuj se nuk ka shfaqje premier të cilën nuk e kam ndjekur në teatrin kombëtar. Teatri është veç ai që e ka provuar, e din që po fute në atë teatr, në atë hapsir, pra në atë bot, e ke shumë të vështirë pastaj t'ja kthesh shpinën, sepse në mungesë të diellit, aty ke do reflektor, do di, shumë di, ke të cilët di ndo njëherë të ndryqojnë edhe skutat më tërta të shpirtit njerëzor. Dhe kylloj ndryqimi në base neve na vedison edhe për pavedishme në tonë. Na japë mundësin që të hullumtojmë branda vetës që në përmjet një gënjeshtre, sëpse teatri është një gënjeshtre e madhe, si që është edhe letërsia të ke fundit, të ndërtojmë një të vërtet të cilën base nuk dim dhe nuk mundemi të ndërtojmë në jetën e përditshme. Bileunin në njëherë them se e vërteta nuk ekziston, është një diçka që ne e kemi shpikur, prandaj gjithmonë jemi të mallkuar të mbesim në kërkim të saj. Sepse po të ekzistonte diku e vërteta, ne do ta gjenim. Dhe sipas këtij koncepti, e vërteta është se e vërteta nuk ekziston. Edhe pse realisht nëse ne mrim të krijojmë një të vërtetë, atëri bie që ekziston e vërteta. Apo sipas konceptit të përditshmërisë sonë, secili e ka të vërtetën e tij. Por asnjëherë nuk mund të flasim për një të vërtetë në kuptimin total të saj. Nëse i referohemi religionit, atëherë po, jemi dakord. Zoti, çfarë do emrit i nxjesim atij? Është e vërteta përfundimtare. Është e vërteta përfundimtare, është e vërteta absolute. Por sipas konceptit tjetër, religioni është një dogmë, ndërsa letërsia është antidogmë. Pra vlerat e saj mund të shkojnë edhe të jenë të përbotshme, siç është edhe religioni shenja e parë, pra besimi shenja e parë e civilizimit të njerëzit. Pra edhe religjion, edhe letërsia mund të bëhet një lloj religjione, të themi arti e kështu me radhë. Mirë po, sa i përket asaj që është e vërtet, po ne krijojmë edhe një të vërtet vetanake, autoriale, e cila në base dikuj mund mos i bije tamam, po dikush mund ta gjej veten kokë këmbranda asaj të vërtete. Ndoshta për faktin që provojmë ta kërkojmë të vërtetën në adresën e letërsisë, ne gabojmë. Ndoshta
po ta kërkonim të bukurën, do ta gjenim. Un kam përshtypjen që ndonjëherë e huqim adresën e kërkimit. Do shta të vërtetën për një... Po, këtë drejt, mund të them se pajtohem, por nuk mund të pajtohem krejtësisht me të bukurën, sepse edhe rrëth nacionit e bukur, vazhdojnë edhe më tutje diskutime se çka është e bukur. Pra, duke u nisur, qysh edhe nga konceptet e para, nga të ryku i pare Aristoteli, i cili me tonë që në emën të bukurës, pra në emën të estetikës të përfundojmë të etika, sepse teatri, drama, ka për qëllim që të ndjel, si do mëso fjalla për tragedin, mëshirë dhe frikë, frikë dhe mëshirë të qenja njerëzore, të audienca, dhe këtu e në koncepte etike, po nëse flasim për konceptet estetike, qëfar është e bukur, qëfar është e madhrishme, jenë marrë me filozof nga estet nga matë ndryshun. Është një debati pashtershëm. Është një debati pashtershëm. Pra ndaj ndë njëherë nuk mund të përcaktohemi dhe të themi se qka është e bukur, sepse të ke fundi si pas koncepteve të Platonit, fillimisht duhet të egzistoj ideja për të bukur dhe falë egzistimit e idejës egziston vetë e bukura. Po. Pra, nëherë flasim për të bukurën edhe si kategori metafizike, nëherë për të bukurën, pra, janë konceptet të cilat edhe në këtë rast, pra, edhe nëse i referohemi artit dhe ta kërkojmë të bukurën në art, pra, mund të mos jemi krejtësisht dhe akord, sepse natyrisht që ka dhe studime edhe për të shëmtuara në art. Po. Dhe ajo e shëmtuar, pastaj, ndoshta është një ide e ndërfutur tjetër e të bukurës. Po, është një ide e ndërfutur shekujt e modernës, ndoshta. Po. Piktorët që ala vjen e kanë për referencë një emër të njohur, për momentin nuk po kujtohet. Po. Ai e pikturon nanën e vet, që është e shëmtuar në fakt. Portretin e saj e bën, edhe marrin si një farë lloj fillimi të asaj se një farë mënyre edhe shëmtuara në art bëhet e bukur. Është një diskutim i pashtë. Po tek e fundit, nëse flasim me koncepte të dramës, tashti, nëse i ballafaqojmë sipas koncepteve të dramës, të dy kategori estetike tashti të themi, po. Atëherë i bie që janë antipodin njëra tjetrës e bukura dhe shëmtuara, dhe natyrisht se si jeta ka ditën dhe natën, si që është e mira dhe e keqja, si që është të themi e bardha e zeza, burri, gruaja, etj. Pra janë tek e fundit, nëse lëshohemi edhe deri te ajo njësia më e madhe e materies, siç është atomi, dhe brenda ka protonin dhe në sistemin ka që është pozitiv dhe elektronin në mbështjesin elektronik, pra janë dy të kundërta të cilat e bëjnë tërsinë. Edhe në këtë rast edhe e bukura dhe e shëmtuara. Duke që futëm në rrugëve pak më fell se sa që ndonjëherë një emision ta ofron komoditetin për ta trajtuar. Po për ta bërë një shkëputje e për t'ju këthy librave që ju i keni shkruar. Më lejo ta citoj poetin Adem Gashi që në cilësinë e redaktorit me sa di unë bëhet të fjalët e bukta. Shkruan kësisoj, gatesa lirike e Eminit me një ontologji të çuditshme, sa do që për gdhelshëm ngutet të na thot se po cicëron me fjalë të bukta, që është e vërteta, buis nga nyja e fjalëve dhe rjedha na vjen me plot ritme, krit daldisëse dhe marramendse. Duke që jeni një gdhëndës shumë shqimtar edhe i gjuhës e poezisë, leksiku i poezive, i gjuhës e poezive tu është mjafti përzjedhur edhe të lëmë përshtypje që mendon gjatë në vendosjen e fjalëve në vargë. Jeni edhe vetë krijues dhe po më gëzon që po e thuë dhe du të falenderoj publikisht edhe për të që po e thuë. Natyrisht edhe Ademi si redaktor të librit, e vërtet është se armen, së po thamë të vetë me pa armen më të fuqishme arti i poezi se ka fjale.
edhe është e natyrshme që duhet të jesh fanatik, besoj, më herë them ortodox i në përzjedhjen e fjalëve. Sepse ndonjëherë marr shpesh një shembull, një poet i ri adresohet te një poet me shumë përvojë t'ia redaktoj librin dhe redaktori bën një ndryshim. Në vend të emnit pyll, fut emnin mal. Dhe poeti kur e lexon poezinë e redaktuar, ngritet në komb, e respekton e përshëndet i thotë: "E tani ndjej se është poezi." Po duhet jemi shumë të vëmendshëm ndaj fjalës. Konkretisht, nëse flas tashti për librin Fjalë të Bukta, është një libër i cili është shkruar, të themi, për një periudhë 6 apo 7 vjeçare. Në fillim, mbase ka lindë krejtësisht spontanisht, për faktin se poezia, nëse më vjen me gjuhën e vet, ajo, nëse flasim tash edhe për dialektin, vjen edhe në dialektin e vet. Po, se kur e the ortodox ose me synimin puritan i gjuhës, unë do shta harrova të shtoj që ju keni shkruar poezi edhe në gegnisht. Po, ky është libri i vetëm që kam shkruar në gegnisht, mbase mund të ketë ndonjë poezi apo një cikël të poezive të librave të tjerë në gegnisht. Mirë po, këtu janë përgjedhë vetëm poezit të cilat kanë orë me këtë loj gjuhë, nuk po thamë të ashti me këtë loj dialekti. Kanë orë të vetë. Kanë orë vetë të tila. Dhe ndo njëherë, nuk e di arsyëm se, po e gjej që ndo njëherë në i poezi, kur është fjalla për përgjedhjen e fjallësit të poezis, të fjallorit të poezis, të leksiku të saj, përvoj me gjithë shprejhen adekuate, fjallin adekuate, ndështë ando njëherë dhe si refuzim ndaj dialektit, variantit të dialektit gegë që një slengu të caktuar e tjera tjera, sepse ajo është veç një mënyre të folurit, se si ne flasim gjuhën të themi në Prishtinë, apo si ajo flitet të themi në Lapë, apo si flitet në Drenicë, sepse gegrishtja është një kolla nga ta që thonë që nuk është dialekt, po madje është gjuhë, sepse është nona e kësaj gjuhë që ne sot e flasim. Si refuzim, po them, ndaj një gegnishtje e cila realisht nuk është gegnishte. Provoj pra kur shkruaj në gegnisht, të jem shumë i kujdesshëm që në përdorimin e fjalës. Është e natyrshme që për shkak të pasurisë në një herë vjel edhe ndo një fjallë e cila flitet të themi veç në Mirdit, po nuk flitet të themi në regionin e Shales, apo edhe Anasjeltas, mirë po duhet të jemi konsekuenti një gegnishteje e cila është gegnishte e pastër. Sidomos, ndërsa te standardi, kur shkruaj në standard, atëherë, mbasi ashtu si që janë futur edhe shumë fjalë të cilat janë adoptuar në përditshmërinë tonë, edhe ato mund t'i gjejmë në poezitë të cilat janë shkruar sipas standardit, sipas gjuhës, pra, të njësuar, por në gegnisht nuk përdori aq më tepër fjalë të cilat janë futur nga gjuhë të tjera. Shembull konkret, në një rast, në një poezi, nuk doja ta përdorja fjallën balkon, dil në balkon. Dhe shkaku i ritmi të poezis më prishe sepse duhet një fjallë, po me gjithat më shdosht të ndroj në tërsi strukturën e poezis për të orë të përfundimi dil në kryu shkallë. Sepse këtojnë fjallë tonat, pasë, Balkan është fjallë që nuk është me origjinë me etimon të Shqipës, edhe pse ka studius, të ashti, të themi studius, të cilët
po thuj se cilën fjallë provojnë ta gjenjë me rojnë të Shqipës, ma dje Shqipën ta gjenjë si nona e po thujve të gjitha gjuve evropiane. Duket që këto loj pretendimesh janë këthyrë në banalitet, bile viteve të fundit, i gjenjë të shprehu na e të artikulume shpesh edhe në për media. Po, është edhe një qështje që ndoshta ja vlejmë ta shtrojmë krejt në fund të diskutimit. Provojnë ose flasin pak ose rezervohen të flasin për këtë qështje autor, dramator, regjisor, kryesisht njerëz të artit. Je përballur ndonjëherë me krizën edhe si kishe definuar ato vërtet? Po, ndonjëherë regjisori jashtë udhën kushtimisht të themi poetit ose anasjeltas, po tek e fundit çdo lloj arti ka një poetik edhe ajo është poetike artit. Pavarësisht se çfarë zhanër ose çfarë gjinie krijon. Mbase ata të cilët merren me krijimtari sipas një orari të caktuar, ka momente kur mund të ndjenjë një krizë dhe ajo krizë madje thellohet dhe bëhet një betejë e përditshme, për mos më thonë është një luftë e përgjakshme me unin krijues dhe me vet autorin. Dhe sigurisht në këto raste gjithmonë fiton ajo e brendshmja, që nështë edhe nuk e dim se çfarë është, prandaj shkrimtari vazhdon të krijojë. Por unë duke mos qenë njëri nga ata që merrem në mënyrë të pandërprerë sipas një orari të caktuar me asnjërin formë të krijimtarisë. Po, më the para bisedës që nuk je sistematik kuptimin e punës. Nuk më kujtohet të kem ndjerë ndonjë krizë, sepse për mua është krejt normale që 10 ditë mos nxjerr ose 2 javë ose 1 muaj asgjë në letër, nuk e kam me çdo kusht. Sepse ajo kur vjen. Ka dhe një teori tjetër e cila thot se shkrimtari shkruan edhe kur është në gjumë atje. Sepse jemi si një lloj thojës dhe po atëm nuk duhet keq kuptuar, si një lloj magazine që ne depozitojmë gjatë jetës, gjatë përvojës, gjatë krimit, eksperiencave, gjatë leximit, qoftë edhe me mënyrën se si na përshëndet dikush në rrugë, dikun shtresohet ajo në ne. Fjalë, ide, skena. Dikush shtresohet në ne dhe ne nuk e dim kur i vjen radha të nxjerrë kryet, të dalë në sipërfaqe dhe të zë vend në letërsi. Madje sipas kësaj pikpamje, njëhet ajo, ai koncepti, ai parimi të vrojtuarit, sepse metoda e të vrejtuarit, e cila, me cilën shërbyjë plot krijues të fushave të ndryshme, nëse flasim për aktrim, kanë shku dhe nëse kanë pasur të interpretojnë në një personazh psikopatik në skenë ose në kinematografi, kanë shku në spitale, dhe kanë vrojtuar se si sillen, si flasin, si mendojnë ato personazhe të realitetit jetësor, në mënyrë që sipas shumë modeleve të ndërtojnë një model tjera, ose ai vrojtimi ka të bëjë me mënyrën se si ne e shohim një dukuri ose një fenomen, një proces caktuar, mënyra se si ne e ndjejmë zërin e një fëmije. Mënyra se si ne, me çfarë syni, si ne e shohim një fije bari, kur e shkelim me dy kam pas një loj mshire, ja cenojmë lirin një fije pluhuri. Pra është, mënyra se si ne i shohim këto, na bën të ndryshëm, na e krijon një loj profili, sepse temat mund të jenë të njëjta, po qasja, kondi, ai fluksi, se si ne depërtojmë
brenda asaj bote dhe pastaj kjo është edhe më e rëndësishme se si ne pastaj e bartim ato në gjuhën adekuate, pra qoftë nëse flasim për teatrin, për regjin, si e bartim atë realitet, si e ndërtojmë atë realitet, në çfarë gjuhë regjizoriale e ndërtojmë, është shumë e rëndësishme. Ose në poezi, ose në tregimtari e kështu me radhë, pra është tepër e rëndësishme. Me këto nuk po duhet të them që unë jam adhurues klasik i formës, sepse kjo ka të bëjë më shumë me formën, se sa me përmbajtjen, por po duhet të them me këto se ne na bën të dalluheshim për njëri tjetrin, krijuesit, pra, në çfarë do zhanrit që të krijojë, na bën të dalluheshim mënyra se si ne e krijojmë ato, cila është ideja jonë. Për të trajtuar një temë të themi e cila ekziston prej kur ekziston njerëzimi. Të themi dashurinë. Mund kemi me miliarda poezi dhe nuk i gjejmë dy të ngjashme. E vërtet. Më than fillim të bisedës, në fakt ende pa filluar bisedën, që një libër i yti sapo e ka parë dritën e botimit? Shpresoj tash shumë shpejt. Shpresoj, është për momentin... Ende s'ka dalë për shtypi? Jo, ende nuk ka dalë, është në... A mund t'a zbulojmë titullin? Grafike, po. Mund t'a zbulojmë titullin, libri titullohet Pema me kokra kripe. Është në thyrje grafike, besoj këto 2-3 ditë bëtë edhe kopertina dhe besoj pastaj shumë shpet do të shkoj edhe në furën e botimit. Urime e falimderit që gjete kohën për bisedë. Ishte knatësi për mua. Faleminderit juve për ftesën. Miq të nderuar, mos harroni të na ndiqni çdo të martë në Radio Televizionin Iliria në orën 20 dhe në platformat tona virtuale në të gazetës online Fol Drejt në Facebook, Instagram dhe hapësira tjera virtuale. Faleminderit shumë.